Audio Jungle. Përshëndetje miqtë mi të dashur të televizionit të DTV-s. Mirë se po takohemi edhe sot në kuadër të emisionit të pasdites Dita me ne, emision që transmetohet çdo ditë punë duke filluar nga ora 17:00. Dua t'ju njoftoj se jemi edhe përmes rrjeteve tona sociale në Facebook DTV dhe në YouTube DTV Official. Si gjithmonë në kuadër të emisionit dua të bëj edhe disa falënderime që janë ata që mësojnë realizimin e këtij emisioni. Falënderimi veçantë shkon për sponsorin ton kryesor Ajdini Shpedicion dhe Logistik. Gjithashtu falendrimi veçantë për mobilirin doni që gjithmonë për kujdeset për atin ton këtu në studio, për ujin e Alpeve dhe për Golden Taxi që ju të vozit një shpejt mirë dhe sigurt është të zgjidhja e duhur. Sot bashkë me mua janë antarët e organizatës LEDA Europe. Kjo organizatë është drejtuar nga profesionistë të ri e që fokus ka zhvillimin e të rinjeve. Kjo organizatë ka sjellur në Kosovë dy konferenca madhore ndërkombëtare, njëra është amerikane, ndërsa tjetra është kroate, e që për këtë do flasim me antarët e kësaj organizate, Endrina Ramadani dhe Fatlum Rexhaj. Mirë se vini. Mirë se u gjeta. Fillimisht Endrina, a na tregon për operimin e kësaj organizate, çka ofroni, çysh funksionon kjo organizatë? Të përshëndetje, besiona, faleminderit për ftesën. Ashtu, Leadership Development Association është një entitet i themeluar prej trive të Ballkanit Perëndimor, e cilës se fokus e ka zhvillimin e mësimit nëpërmjet mësimit jo formal, ashtu, për krijimin e urave lidhse ndërmjet të rinjve, për aktivitete të ndryshme, qoftë shkencore, kulturore, artistike, rekreative, ku qëllim, si që thash, pro e ko krimin e urave lidhse ndërmjet të rinjve të Ballkanit, Evropës, edhe ashtu edhe nga gjithë bota. Konferenca, Lipin edhe Drimin, Lipini është konferencë ndërkombëtare, cila me gjenezë është prej Zagrepit të Kroacisë, kurse Drimini është konferencë ndërkombëtare gjithashtu, po gjenezën e ko një San Francisco të Kalifornisë. Po, të nga tregove paga shumë për këto dy konferenca, për nështë ta kishë me nga tregu ma shumë për funksionimin e këtyre dy konferencave dhe Fatlumi. Atëherë, LEDA e ka patentin e organizimit e këtyre dy ngjarjeve, dhe me thonë Ndrimin Kosova që po organizohet për herë të tretë në Kosovë, dhe Lipin Kosova që po organizohet për herë të pesë të rallë në Kosovë. Këtë vetë këto dy konferenca po zhvillohen paralelisht në dy sallat të ndora. Ndrimin Kosova do të zhvillohet komplet në gjuhën angleze, ku forësit do t'jenë të gjithë ndërkombëtar nga vendet të ndryshme të botës. Këtë vit kemi forcë nga Amerika, Franca, Gjermania, Holanda, po ashtu kemi forcë edhe nga shtetet juniose të Kosovës, si që janë Ukraina. Do më thonë, konferenca Ndrimin ka më konë e gjitha në gjuhën angleze. Audienca parashije të jetë dikun ofër 250 persona. Nërsa të konferenca Lipin Kosova, është audiencë pak ma e vogër, për shkak të hapësirës dhe sallës. Në këtë konferencë, do më thonë, do të trajtohen temat e inovacionit, teknologjisë si për mallës dhe marketingut. Në konferencën Lipin, parashohem të kemi dikon ofër 80 persona, do t'jenë 3 panele. Në paneli por do t'jetë i përfaqësuar nga forumet politike, nga 3 që përfaqësojnë forumet politike. Do më thonë, e kanë konfirmuar të gjithë kryetorët apo kryetoret e forumit politike, ndërsa paneli 2 do t'jetë nga përfaqësues të institucioneve, këtë rast Ministria Kulturës, Ministria Zhvillimit Rajonal, dhe po presim edhe konfirmimin nga Ministria e Punëve të Jashtme. Ndërsa paneli 3 do t'jetë me përfaqësues të trive të organizatave rinore dhe trive që janë, domethënë, apo individve që përfaqësojnë shoqërinë civile në Kosovë. Ku do mbahen këto dy konferenca dhe cilë është qëllimi këtyre dy konferenca? Atëherë konferenca mbahet në Parkun Teknologjik ITP në Prizren me 2 dhjetor, fillon nga ora 9:30 dhe përfundon ofër orës 16:00. Qëllimi i këtyre dy konferenca është që tri të mësojnë më shumë rreth CRM-it apo fushës së marketingut. Në këtë rast Ndrimin ka folës që tashmë punojnë edhe në kompani si që është Salesforce, ose janë përfaqësuesë komunitet Trailblazer, do më thonë një komunitet amerikan, dhe ideja është që këty në trivet ju mundësohet që sa ma shumë të njohen me aktivitetet cilat i banë Salesforce, pa edhe aktivitetet e Trailblazer Community,
që për qëllim kanë fushën e teknologjisë, inovacionit edhe marketingut. Kuptohet, po pse pikërisht në Kosovë këto dy konferenca? Është shumë rëndësishme me theksu se krahas kalendarit të ngjarjeve Dreamin, për shembull, nesër mbahet ngjarja Dreamin në Paris, pas ngjarjes domethënë në Paris, minjëherë kemi ngjarjen që po zhvillohet në Kosovë, në Prizren, është një mundësi e mirë që edhe Kosova të promovohet përmes kësaj ngjarje, domethënë kalendari i organizimit të Dreamin i organizohet apo një platformë amerikane ta ketë edhe pjesën e aktiviteteve edhe në Kosovë, domethënë kalendari i ngjarjeve të Dreamin në Kosovë është tashmë pjesë edhe në vendin tonë. Kuptoj, ti e cek se pjesëmarrës do jenë ofertë 250 pjesëmarrës. A do ketë vetëm nga Kosova apo do ketë edhe nga vende tjera? Po, pa tjetër, ne domethënë si organizat funksionojmë në shtetet e mike apo rajonale, si që është Shqipëria, Maqedonia e Veriut, Malizi, Preshevë dhe natyrisht se në të gjitha organizimet, edhe që bëhen në Tiranë, edhe në Lulin Preshevës, edhe në Malzi, edhe në Maqedoninë e Veriut, ne si pjesë e këtyre organizimeve marrim pjesë në secilin lëpin që organizohet në këto shtete, sepse ne organizojmë në të gjitha shtetet rajonale, domethënë këto konferenca, dhe padyshim që pjesëmarrja e trive nga vendet mike do të jetë edhe në Kosovë. Po, do të kemi tri nga Shqipëria, Maqedonia, Lugina Preshevës, Malizi, po dhe do të kemi tri që janë edhe duke jetuar dhe vepruar në Gjermani. Kuptohet. Duke po që tash data 20 orë vetëm është afru, a është ende mundësia që të marrin pjesë, a është mbyll kë aktivitet që do të mbahet pjesë, që është mundësia për me u marrë pjesë gjithë ata që dëshirojnë? Po na përveç kontakteve që kemi pas me 10 komuna partnere për identifikimin e këtyre trive, sepse kemi bërë një identifikim dhe përgjedhje, sepse ideja ka qenë që trit që kanë prirje në fushën e teknologjisë apo që janë në drejtimet e teknologjisë, IT-s, dizajnit, ti hopën për parësi dhe këto kena bënë në bashkëpunim me komunat partnere që janë gjithsej 10 komuna partnere në këtë projekt. Ne kemi hopë dhe një Google Form që ta të rritë të shprejnë interesimin e tyre dhe të jenë pjesëmarrëse. Natyrisht që thirrja është e hopur ende, janë edhe disa vende të hopura ku të rritë edhe këtu publikisht ju bajftije që të jenë pjesë e kësoj ngjore jashtëzakonisht të madhe që po zhvillohet në vendin tonë. Kur po përmend që keni bashkëpunim me komuna, sa ju ofrojnë mbështetje komunat? Kësaj rolle, për fat mirë, kemi bërë një punë jashtëzakonisht të madhe me Salesforce dhe me Lipin, do më thonë organizatën partnere, dhe bashkëpunimi ekziston, qysh na përveç këtyne konferencave, na gjithmonë kemi një bashkëpunim edhe të pjesa organizimeve që bëjmë jashtë vendit, vizita studimore, dhe shumica komuna janë të njoftuar me aktivitetin tonë që i realizojmë. Për shembull, këtë vit në maj të këtij viti kemi pas mundësi me 25-3 me një konferencën më të madhe në Evropë që realizohet në Zagreb. Dhe natyrisht mbështetja e këtyre komunave ka bërë që tri të këtyre komunave të jenë profituese e kësaj ngjarje. Dhe natyrisht që për shkak të bashkëpunimit edhe për shkak të një partneritetit që kemi me ta, ju kemi mundësu që e trit e këtyre komunave të kenë folas, do më thonë pjesëmarrjen, pa asnjë shpenzim përveç shpenzimeve të ose sigurimit të transportit që kanë me bërë komunat, sepse të pjesa e materiale promovuese, të pjesa e ushqimit, apo të pjesa e materialeve tjera që kanë me i posë, nuk janë të ngarkuar komunat ose ata të rinj që kanë me marrë pjesë. Thjesht, është një mundësi e mirë edhe përveç konferences është edhe një giveaway apo një lojë shpërblyese që këta tri që kanë prirë edhe që kanë interes me u angazhu te pjesa e teknologjisë edhe e marketingut e kanë një mundësi që me përfitu 5 certifikata të Dreamit ose të Trailblazer Community me qenë përfitus me ndjek një kurs i cilë këtu certifikata dhe me thone ka një kosta ofër $500 dhe automatikisht mund me hi se është një loj provimi pranus ku certifikata është një faloj mundësia për ta
me arrit qatë pjesën, me largu qatë pjesën e pagesës prej 500 dolar. Dhe më thonë, kjo ka më bënë, dhe më thonë, me dytin në prizren, ka më shpëndohë 5 certifikata për 3 pjesë marës. Nështë ta këshë mund me nga të regu edhe ndrina, qka përfitojnë të rinjët nga këto dy konferenca? Kështu, fatumëve që përmendi, ashtu që për post që kanë me mësu trit ashtu me karierë në Salesforce, kanë mujtë me urritizu me ata trit që janë ato, thjesht mu inspiru prej si përmarsve për mënyrën së aspektin e vendimorgjes dhe arritës të qëllime të tyre që i kanë, dhe po ashtu kemi pos mësë arru me cekë dhe një kompani vendore që është inovative, cilat trit ka me mujtë me përfitu, me mësu mënyra të reja se si mundë me fitu paro, edhe besoj që kjo përpos konferences dhe ka me qenë mundësi e mire dhe me mësu mënyra të reja se qysh me fitu paro, kështu që mundësit janë shumë ta, përshkak që folë si kemë të natyravët ndryshme, përpos që janë ndërkomtorë të pejtë cilëve shtetet që i përmeni Fatlumi, i kemi edhe përfaqësus të OJQ-ve, që thjesht mujnë edhe tritë me mësu që qysh mujnë me bo një projekt, mujnë me apliku për një projekt, qysh mujnë me fitu pejtësojna, edhe kështu. Dhe më thonë, fokus është zhvillimi të rinjeve. A kështë mund me nga të regu dhe paka shumë që ka pritet pas kësoj konferenca? A ka me undo leda Europë prej aktivitetet e tila? A ka me pos aktivitetet e tila? Naturisht e thashe dhe maherët, ledaja përveç dy programa që i ka dhe më thonë vjetore që i realizon tasht prej se funksionon në Kosovë. Naturisht që ne kemi edhe një orën tjeme atë pjesa e fuqizimit të trive për mes projekteve që kanë të bëjnë me orientimin karjera, po këto shkasit e buta si ne i pëjqujmë. Po ashtu një rëndësit veçant jemë t'i kushtua dhe pjesës e promovimit të trashëgimisë kulturore në Kosovë, ku për mes mbështetjes e donatorëve ndryshme, në këtë rast ministrive apo institucioneve tjera, ne po bëjmë një punë jashtëzakonisht të madhe në promovimin e trashëgimisë kulturore. Po natyrisht që fokusi i LDA-s është që zhenimin dhe përfaqësimin e trive ta bëjnë edhe në komuna, ku synimi jonë është që të krijojmë një akademi e cila do t'i përfshijë të gjithë tritë, sepse me të vërtetë ka komuna që me një farë forme nuk e kanë atë mobilizimin e duhun dhe fokusi kryesor i organizatave apo institucionet në edhim që është Prishtinë, dhe ideja është që edhe komuna tjera apo pjesë tjera të Kosovës që janë pak ma juhtë me thonë të kështa, që t'i inkuadrojmë tritë që t'jenë pjesë shumë gjarjeve apo shumë aktivitete apo shumë projekteve që ne planifikojmë t'i realizojmë. Oke, për fundë, ndështë ta këshë mujtë me cikë edhe një haqë, qështë mundë me ju kontaktu gjithë ata trinë që do në marë pjesë në këto dy konferenca? Atëherë, në jemi në kohën e teknologjisë, në jemi në kohën e rritëve sociale, LDA Evropë në Instagram, LDA Evropë në Facebook, dhe do më thonë e keni atë gjitha informacionet edhe me agendën, edhe me folësit, edhe me pjesën e linkut për me apliku me Google Form, edhe natërësht jeni të mërësorë dhe të gjithë. Falim të jeshtë shumë edhe njëherë Fatlumi dhe Ndrina që gjithë të kohën që shësot me ne edhe ju rëjë shumë suksese. Falim të jeshtë juve për mësë. Ishte knatësi. Atëherë të dashur miq, unë ju falenderoj që na ndoqët dhe në vazhdim po ju le të ndjekni materialin realizuar nga gazetarët tona e bashkë shihemi. Audio Jungle.